Ola, përshëndetje, si kunder ju thatë, sot është takimi i dytë në Ministrinë e Shëndetësisë mes sindikatës së punojësve të shëndetësisë dhe vetë Ministrisë së Shëndetësisë, por jo në prezencë të ministres në dijenin tonë, por në prezencë të ekspertëve teknik të kësaj ministre. Sot do të diskutohet dhe fillimisht do të miratohet në parim një memorandum mirë kuptimi, ku Ministria e Shëndetësisë parimisht një ministrin, një si pal negociatore sindikatën e punojësve të shëndetësisë të krijuar për një viti, si përfaqësuese të punojësve të shëndetësisë, dhe nga ana tjetër do të jenë ekspert teknik, drejtor drejtorish që do të ulen në tryezë. Nga informacionet tona kemi mësuar se nga pala e mjekëve dhe infermierëve do të jenë përfaqësues 10 punonjës të shëndetësisë, ndërkohë që nuk dim se kush do tjetë dhe kush do të përfaqësoj palën tjetër, pra palën e qeverisë. Sot do të diskutohen parimisht dhe do të miratohen parimisht të 4 pikat, por 3 prej tyre varen direkt nga qeveria dhe që kanë të bëjnë me aspektin ekonomik të vlerësimit të punonjësve të shëndetësisë në vendin e punës. E para është rritja e rrogës, ku punonjësit e shëndetësisë dukshëm nuk dakordsojnë pra atë rritje që kërkon qeveria dhe që ka në bazë rritjen e rrogës së mjekëve, jo bazuar në rrogën reale të tyre, pra në rrogën neto, por bazuar në atë që njihet si rroga bazë, pra rroga minimale, rroga nga ku starton edhe paga e mjekut. Pika e dytë që do të negociohet dhe që është në formë ultimative pjesë e peticionit të punojësve të shëndetësisë dorësuar tani me qeverisë të paktën prej disa muajsh, është edhe ajo që ka të bëjë me sigurimin e punojësve të shëndetësisë në vendin e punës, me qëllim që nëse ka raste fatale gjatë ushtrimit të detyrës, pra nëse ka humbje jete, siguracioni të mbulojë shpenzimet dhe vijimësinë e jetës së familjeve të këtyre punojësve të shëndetësisë që humbin jetën në krye të detyrës. Pika e tretë, dhe kjo e pa negociueshme, e thënë nga goja e vetë drejtuesve të sindikatës së mjekëve, ka të bëjë me pajisjen dhe mbrojtjen personale të gjithë mjekëve, infermierëve, sanitarëve, punonjësve që punojnë në sektorin shëndetësor gjatë ushtrimit të detyrës. Dhe kjo ka të bëjë me veshjet mbrojtëse dhe sigurimin e kushteve në punë. Këto janë tre pikat kryesore që kanë të bëjnë me aspektin ekonomik, por edhe me aspektin e mbrojtjes personale në vendin e punës të punojësve të shëndetësisë. Pika kryesore që nis edhe peticioni i dërguar qeverisë ka të bëjë me shpalljen dëshmor të kombit të gjithë mjekëve dhe infermierëve, si dhe punojësve të tjerë të shëndetësisë që humbin jetën si shkak i sëmundjeve, jo vetëm të Covidit, në vendin e punës. Dhe në këtë pikë duket se diskutimi do të zgjas, pasi është atributi i Presidentit të Republikës për shpalljen dëshmor të kombit, pra ky diskutim duket se nuk do të përfundoj në Ministrinë e Shëndetësisë dhe as në Kryeministri, pra bisedimet do të vazhdojnë edhe në zyrën e Presidentit të Republikës. Por për tre pikat e para, sot në orën 2:30 minuta, kur pritet të nisë takimi, do të nënshkruhet fillimisht dhe parimisht nënshkrimi i memorandumit të mirë kuptimit dhe më pas do të ulen në tryeza, ku do të ketë tre tryeza për secilën pikë një tryezë, pra një grup pune. Dhe po sot besoj, e kam thënë dhe mjekët, dhe ne do të mundohemi që ta marrim një prononcim të tyre para se të hyjnë në ministri, do të kërkohet edhe afati i plotësimit të këtyre pikave. Pra do të ketë një deadline që do të përcaktohet sot në këtë takim. Mi qartë, e qartë. Faleminderit Erion, mbetemi në kontakt sërish, nëse ju do të keni të tjera të reja, apo nëse do të arrini të shkëpuse një prononcim të mjekve për parës të ty në takim, do të rikomunikojme dhe do të jemi sërish live bashkë. Punë të mbarë në vijim, faleminderit. Faleminderit juve.